Ministri i punëve të jashtme të Ungarisë ka ripërsëritur qëndrimin e Budapestit zyrtar, se nuk do të mbështes antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës. Peter Szijjártó beson se në këtë moment kandidatura e Kosovës për antarësim në çfarëdo lloj organizate ndërkombëtare nuk i kontribon procesit të dialogut. Ne jemi që të ketë sukses në dialog, por besojmë se kandidatura e Kosovës për antarësim në organizatat ndërkombëtare nuk i kontribon dialogut. Ungaria nuk do të mbështes pranimin e Kosovës në Këshillin e Europës, ka thënë Szijjártó në një përgjigje për agjensinë e lajmeve serbe Tanjug. Kujtojmë se më 17 maj të këtij viti Komiteti i Ministrave, organi vendimarrës i Këshillit të Europës, nuk e futi në agjendë shqyrtimin e vendimit të Asamblesë Parlamentare për pranimin e Kosovës në Këshillin e Europës. Arsye mos trajtimit të çështjes në Komitetin e Ministrave ishte kushti që Franca, Gjermania dhe Italia artikuluan publikisht dhe që Kosova refuzoi ta plotësonte me arsyetimin se kërkesa për asociacionin ishte absurde. Shtetet më të fuqishme brenda Bashkimit Evropian kërkuan që Kosova të procedonte me shpejtësi për asociacionin, të paktën ta dërgonte draft statutin e këtij mekanizmi në gjykatën kushtetuese për shqyrtim.